Dua të uroj të gjithë bashkëqytetarët e besimit islam në Shkodër për shumë vjet, gëzuar, marrësi I shnet në familjet e tyre. Du me kthy në vëmendjen të gjithëve për mes kësaj dite besimi, sakrificën e të gjithë familjeve të persekutuara, atyre që nuk munden të ushtronin besimin për gjatë viteve të sistemit, për me I kujtu, për me I nderu, dhe me marrë atë modelin e mirë që për mes besimit ata që ndrunë fort për një shtetë të mirë, për një shoqëni të mirë, për respektin e njëni tjetrit, për një shoqëni të lirë dhe demokraci. Unë shpresoj shumë që kjo ditë të jetë një moment reflektimi për të gjithë banorët e Shkodrës, si një ditë ku shërbesa ndaj njerëzit, sakrifica ndaj për tjetrin, mënyra e qasjes për problemet ndaj tjetrit të jetë një mundësi për gjithë secilin, në këtë rast edhe nga ana ime, dhe besoj shumë që ne do të mund me këtë frymë të bëjmë më të mirën për Shkodrën. Ura një zemra gjithë besimtarët musliman kudo që janë për festën e Kurban Bajramit, uraj që të kenë shëndet në radhë parë, harmoni e begati në familjet e tyre, njëkohësisht urime vlen edhe për gjithë ata banorët e qarkut të Shkodrës, pavarësisht nga besimet fetare, sepse këta festa janë një nga shumë arsyet që na bashkojnë me njëri tjetrin. I uroj të gjithë besimtarët musliman të qarkut Shkodër gëzuar dhe për shumë vjet festën e Kurban Bajramit. Tashmë është bërë traditë që këto festa të bekuemet për i të mallit Zot, mi festu kështu bukur, kështu gjithë së bashkut. Një tradit e cila një menoj me e forcu dhe me vazhdu bashkëpunimit në dërfetar. Do jo thosha që të gjithëve gëzuar së bashku se ne jemi mësuar që festat të ndajmë, gëzimet të ndajmë së bashku, ashtu siç edhe në rast nevoje shpresoj, uroj dhe besoj që do vazhdoj e njëta tradit që të ndajmë përsëri së bashku. Uroj gjithë bashkëqytetarëve të mi gëzuar për shumë vjet festën e Kurban Bajramit. Uroj gjithë mirat për familjet e tyre. Gëzuar dhe për shumë vjet festën e Kurban Bajramit, qoftë një ditë e lumtur për gjitha familjet, të cilat kanë probleme dhe kanë hallë, Zoti I ndihmoft të gjithë shkodranët. Uroj gjithë besimtarë musliman gëzuar festën e Kurban Bajramit. Ky mesazh që vjen nga frymëria demokratike, shpresoj që të jetë një thirrje për të gjithë drejtuesit vendor dhe jo vetëm, që mesazhet e komunikimit, mirëkuptimit, devocionit të jenë më të gjata se sa këtë ditë feste.